kthehet të rëmbimi nanit me kë njihe ai. I ekstraduar nga Kanadaja në vitin 2008, pasi ishte dënuar për akuzën e vjedhjes me dhunë, Leonard Mehmeti, baba i tre fëmijëve, është dukur mes ditën e 22 nëntorit të vitit 2016. Leonard, i njohur me emrin Nani, kishte ngritur bizneset e tij, një restorant në zonën e Lungomares dhe një ferm kuesh në Panaja të Vlorës, ku dhe është parë për herë të fundit i gjallë. Mehmet Mehmeti rrëfen se ishin shokët e tij që lajmëruan për zhdukjen e të vëllait. Vjet më 23 nëntor, më lajmërojnë se është dukur vëllai, më than shokët e vet se nuk po duke gjikundi dhe na than që është vrarë në Durrës. Më 25 shkova dhe denoncova në polici, jo një herë, por kam bërë 2-3 herë denoncime në policinë e Vlorës, ka rëfyer ai. Ajo që dihet për Leonardin është se në mesditën e 22 nëntorit të vitit 2016 është nisur nga Vlora në drejtim të Tiranës. Të zhdukesh nga Vlora deri në Tiranë, ku di unë, hapëm kamerën që tek shtëpia dhe kontrolluam, që në atë kohë s'kemi lënë vend pa kërkuar. Gjatë mesditës së 22 nëntorit, Mehmeti ka provuar të telefonoj disa herë vëllain e tij, por askush nuk përgjigjej. Dhe kur ka folur ajo vajza e dashur e tij, ishte një punonjëse policie, ka folur me mesazh zanor në orën 1 dhe më tha se ishte në punë. Në orën 8 të darkës e ka marrë në telefon nga shtëpia ime. Binte Zilia, por nuk e çonte telefonin. Një shoku i vet tha se e mora unë orën 10 dhe ishte fikur telefoni. Thaj, nga tabulatet e numri telefonik rezulton që nga numri që posedonte Leonardi të ketë patur komunikim deri në datën 27 nëntor, ku që liza e atentateve tregon vendodhjen e fundit në Shijak. Mehmeti tregon se i vllai frekuentonte shpesh Durrësin për shkak të miqësisë që kishte me Ervin Dalipajn, punonjës policie, dhe Gjino Dautajn, i proceduar dhe dënuar në vitin 2012 nga gjykata e rrethit të Vlorës për vrasje me paramendim. Ai shoqëroi me Eugjin Dautin dhe Ervin Dalipajn. Këta merreshin me kultivimin e kanabisit. Takoi vëllain e dytë, Jurgjinin, dhe i tha që s'dim gjë ku ndodhet, por pas 6 muajsh u vran edhe ata në Shijak. Këta merreshin me kultivimin e kanabisit, që për të marrë mallin dhe lekët mund t'i ketë ndodhur kjo gjë.